Titull kryesor të gazetave e mërkur 8 nëntor 2017, Gazeta Panorama. Pagat dhe pensionet rritje 28 milion dollar, si ndahet fondi. Qeveria akordon 28 milion dollar për rritjen e pagave dhe pensioneve, zbardhet shtesa për pensionistët dhe tri kategoritë administratës. Nis operacioni Forca e Ligjit me agjentët e FBI-s dhe BE-s, Lu, në janar do kapen peshqit e mdhenjë. Zbardhen 100 vrasjet më të bujshme të shtetit shqiptar, si u ekzekutua Nako Spiru. Sterka dhe Ndreu kërcënojnë Saljani në kuvend, ti do rrahur. Gen Stafili, gjukata liron për sjellit mirë vrasin e komisarit. Kërkesat, forumi pavaru i rektorve, sfidat më të mdha se 15 vite më parë. Shuhet kasem trebeshina ceremoni mortore vetëm për familjarët. Apo fillon zbarkimi shumë pritur amerikano-europian? Në të tretën, Rama mund të shkojë ndryshe nga sa këshillon Mustafa Nano. Një roman mbi burgun e Burrelit. Shekulli, antimafia hetim pasurisë së Tahirit, prokuroria akuzon ish-ministrin për trafik droge me grupin Habile dhe korrupsion pasiv. Krimet e rënda nisin punën me dosjen e Oresotës duke pyetur drejtuesit e Kulumit. Kryefinancieri dhe administratori arrozojnë deklarimet e 25-vjeçarit se eurot ishin përhekur. Donald Lu në 2018-ën arrestojnë peshqit e mdhenj. Ngrihet forca e ligjit, struktura antikrim. Ambasadori amerikan rikujton lidhjet e grupeve kriminale me politikanët shqiptar. Verifikimi, mjeti që drejtonte Sota i njohur nga policia. Debatet, sherrin në kuvend, kthehen kërcënimet për rrahje. Vendimet e vitit 1995, 1500 pronarë që kanë mangësi në dosje. Brenda nëntorit, pronarët që kanë emrin në listën e ATP-s duhet të bëjnë korrigjimet përkatëse. Kush nuk plotëson dosjen rrezikon kompensimin. Vendimi lirohet Gen Stafili i akuzuar për vrasjen e komisarit policisë. Eksperimenti, regjistrat e nxënësve zëvendësohen me fletoret e mësuesve. Jens Reinke FOMN kundër qeverisë për taksat dhe koncesionet. Disidenti shuhet dhe përcillet në heshtje shkrimtari Kasem Trebeshina. Gazeta Shqiptare, fieri bazë tranziti për heroinën e Afganistanit, flet Bledar Naçi, oficeri antidrogës i dekoruar nga Tahiri. Droga ka grupe më të fuqishme se Habilet me lidhje politike. Trafikantin a tha për gjime që keni në zyri dëgjoj në shtëpi, incidenti me policinë e Vlorës. Profetët e kafeneve, shkollar i edukimi në vend të Burgut, ish pronarët që kanë aplikuar në 95-ën një muaj afat për dosjet. Donald Lu, 2018-a të nisë me arrestimin e peshqve të mdhenjë. Prokuroria nisë hetimin pasuror për Tahirin dhe familjen e tij. Gjykata liron nga burgu Gen Stafilin, presidenti Meta e prokuroria të hetohen. Ahmetaj, taksim progresiv për çdo të ardhur preken 1500 të punësuar. Thiolla Murina gjen të dashur të rinë në Tiranë, detajet e lidhjes së re. Shqiptarja.com, Mister Porosici blokohet në Durrës 3 milion paketa cigare kontraband. Dogana zbulon 5 kontenierët e nisur nga Turqia me 6100 koli cigare. Vlera e deturimit doganor rreth 428 milion lek. Mister Kompania Porosice, prokuroria kanë 5 muaj në Durrës. Ministri e mbrojtjes Gjaxhka në uzinën e mjekësit do të prodhojnë armë për NATO-n. Milo, shtetet e huaja dosje për politikan të lidhur me krimin. Shkrimtari ndron jetë në moshën 92 vjeçare Kasem Trebeshina. Vdiqë në Ankara, trupi u kthye të martë në Aden dhe është varrosur dje në mesditë në heshtje të plotë. Helmi i ëmbël i fake news. Lu në fillim të vitit 2018 arrestohen peshqit e mdhenjë. Prokuroria nis hetim pasuror për Tahirin e Sotën. Vrau komisarin Arben Zyluftari lirohet nga burgu Gen Stafili. Gazeta Dita, a bie qeveria prej Sajmirit? Qeveria bie kur njerëzit vendosin se kjo është rruga e durë dhe kur ata të vendosin nuk do të bëjnë këtë për një grusht mashtruesish ordiner të pasuruar barbarisht krijues të një ish regjimi vrastar. Një kujtim për Kasem Trebeshinën dhe Sali Berishën e janarit 91, Lamtumir Noprani dhe rebeli Kasem Trebeshina, vdes 91 vjeçari që nuk u pajtua me askënd, një komunist i devotshëm dhe njëherësh antikomunist ekstrem. Filipi, një serb i pazakont që e quan Shqipen gjuhë egzotike, 1500 pronarë që kanë një muaj afat për të bërë gati dosjet, për cilët peshë të mdhenjë një ka fjallën Lu, Arben Luka nga këto probleme ka çdo vend i planetit, shkolla larg vendit të banimit, si do të kompensojnë mësuesit dhe nxënësit. Gazeta Tema, nga janari nis arrestimi peshëve të mdhenjë, perëndimorët e kanë seriozisht. Plas sherrin në Komisionin e Sigurisë, Ndreu Saljani, ti do rrahur, mos i provoko të gjithë se do as dajak. Edi Rama i kthen përgjigje vajzës nga Tropoja, timoni im nuk është çulibërës, gjëmën e bëri një djalë Tropoje. Azem Ajdari kërcënoi se do ja derdhte plumbin në gojë Berishës, por kaseta e regjistruar përfundoi në dorën e Berishës. Lamero Baze për peshqit e mdhenjë, ndiq frikën. Kush janë kryetarët e PD-s në rrethe, zoti Basha? Bushatin e Dervician, Kakavi dhe Janin dhe marrëdhëniet me Greqinë. Udhëzime nga Washingtoni për takimin e kretës Greqi-Shqipëri, antena brenda familjes, i shkruan Sali Anusit ndjesë që nuk të kemi ndihmuar sa duhet. Ikën Kasem Trebeshina, një profil dhe një kujtim me Berishën.
Mapo, lirohet i dënuari për vrasjen e krye policit të Shkodrës. Gjyqtarja e gjykatës së kryes Angeleda Hoxha 3 ditë më parë liroi nga burgu Genstafilin të akuzuar për vrasjen e drejtorit të policisë së Shkodrës në vitin 2000, Arben Zyluftari. Prokuroria ngjimon çështjen në gjykatën e apelit dhe rendit dhe rendit shkeljet ligjore. Presidenti Meta urdhëron inspektoriatin e KLD-s për të shqyrtuar çështjen. Fati monarkive, task forca kundër krimit, lu presim arrestimin e peshqve të mdhenj. Nuk na duhet një qeveri antimafie, na duhet një prokurori antimafie. Një mirënjohje për Branko Merxhanin, 5 valet e spekulimit dhe tregun e pasurive të paluajtshme. Mandati i kaplanajt në kushtetuese, PS, KQZ në ndikim në opozitës. Ndahet nga jeta Kasim Trebeshina, Lamtumira e pare lemëruar në heshtje. Telegraf, Shqipëria në BE në vitin 2050. Profili diplomatit të ri amerikan Dr. Wes Mitchell. Analizë nga Frank Shkreli, kush është ndihmës sekretari shtetit që do merret me punët e 50 vendeve të Evropës dhe Eurazisë. Vizita dyjavore që Mitchell nisi dje në Evropë dhe politika e SBA-ve ndaj Shqipërisë dhe Kosovës. Ambasadorët Lu dhe Vllautin apel policisë, është koha të flasim me vepra dhe jo me fjalë. Kush janë peshqit e mdhenj? Pas deklaratës së Lu flasin politikan dhe analist Petro Koçi, Dirka Duku, Adriatika Limadi dhe Gerti Shella. Muaj i hapur për qytetarët KLSH shpallëzyrtarisht më 9 nëntor, muajin e hapur në Akademinë e Shkencave në Tiranë. Zyra Federale e Hetimit të SBA-s ka dërguar në Tiranë dy ekspert për operacionin Forca e Ligjit, kush janë Jack Liao dhe Mark Newhouse dhe roli i tyre në goditjen e krimit të organizuar. Deklarata e divës së kinemas Irene Leleku Papas. Peshqit e mdhenj nuk kapen me rrjeta të kalbura. 55. Peshku i madh është Edi Rama, ambasadori Lu, arrestimet e mëdha i presim në fillim të 2018-s. Një gjë të sigurt ka politika shqiptare, inkriminimi nuk është bipartizan. 7 vendimet e qeverisë dhe 7 parullat e popullit, bandat e struzve të rilindjes që po bie në kurtin e ndërkombëtarve. Basha në këmbim të heshtjes, Rama e mbrojti Tahirin nga arresti për të prishur provat. Alarmi i dëshpëruar i FMN-s kujdes me koncesionet, qeveria ka marrë fuqi për të vepruar lirisht, një përvjetor që nuk e tron ditë i botën, Serbia dhe përbinçi nga Banati, lufta e udhëqjes kundër derrave, gomerve dhe mushkave. Gazeta Sot, agentët e FBI-s mbrinë në Tiranë, nis lufta ndaj krimit dhe ngritja e byrosë së hetimit. Donald Lu paralajmëron arrestimin e peshqve të mëdhenj në janar. Ja si do të funksionojë njësia task force kundër krimit, goditje krerëve të bandave dhe identifikim të politikanëve të lidhur me ta. Të tjera skandale në shish, Vishwa Jazilika ndryshoi drejtorët në 10 qarqe para largimit, ja si është shkatruar arkiva me materiale sekrete. CIA, Beqir Balluku më 1966 kërkoi futjen e fraksioneve në parti. Doli kundër politikave izoluese, ja si luanin rusët me Enver Hoxhën dhe Mehmet Sheun. Plas konflikti mes majorancës dhe Lallës, PS akuza për pazare me PD-n mbi dosjen Çez, paralajmëron largimin e krye prokurorit në 10 orë. Majoranta përplaset me presidencën për buxhetin, Ilir Meta kërkon 60 milion lek për udhëtime e makina, qeveria jep vetëm 20 milion lek. Gati Vetingu rreth 90 gjyqtarë rrezikojnë largimin nga kontrolli i vendimeve, kanë marrë vlerësime negative nga KLD. Bllokohet sërish reforma në drejtësi, avokati i popullit kërkon rihapjen e garës për KLP, nuk ka kandidat nga shoqëria civile. Gjiknuri paralajmëron ristrukturimin e Alpetrol, zbardhet plani për reduktimin e numrit punonjësve dhe kalimin e aseteve për privatizim. Politika e supozimeve na than, më shkruan, dëgjuan, dyshojmë. Stani opozitari rreth Kosovës në panik. Politikanët kanë hallën e tyre, jo të krye prokurorit. Koha jon, koha për peshk. Donald Lu presim arrestime dhe ndjeke penale në fillim vitit të ardhshëm. Kush dreqin ta mësoj punën e ujit pusit me Sahat Zoti Rama? Arjan Çani, ambasadorët potale nuk ka peshk të mdhej në burg. Ylli Manjani, mjegull e reformës fiks për ujë shriterin lindjes. Nuk trembet peshkaqeni me muzikë klasike, ambasador. Peshqit që i shpëtojnë rrjetës së drejtësisë. Flosi, investitorët e mdhej kthejnë syt nga Shqipëria. Ruçi, BE nuk duhet të lërë në një ishull të izoluar qytetarët e Kosovës. Monika Kryemadhi, LSI mbështet biznesin e vogël dhe të mesëm. Luan Rama, kush fshihet pas katër emrave që përmendi ambasadori i SBA-s? Rama do t'i japim fund korrupsionit në arsim. Presidenti Meta i kushtohet rëndësi mësimit të gjuhës shqipe për fëmijët në diasporë. Integrimi, qeveria po rrit taksat, Kryemadhi, LSI mbështet biznesin e vogël dhe të mesëm, shtylla e ekonomisë. Vasili, kryeministri përdorues dhe frymëzuesi i kazanit krimit, dendjat e tij janë lojë. LSI është kundër përfshirjes së këtyre bizneseve në skemën e TVSH. Donald Lu, Shqipëria ka probleme serioze me lidhjen mes grupeve kriminale dhe politikanëve. Albanian Free Press, vrasjet që ndryshuan historinë e Shqipërisë dhe jo vetëm. Qeveria hodhi për diskutim buxhetin 2018, por po ndryshohet ende i vjetshmi. Ndryshimet në taksa dhe koncesionet shkojnë në gjykatën kushtetuese. Licencë për drejtor shkolle vetëm pasi të kesh bërë specializim. Antena e shfamilje zbulohet proces verbal i themelimit të PKSH-s të pasurohen miqtë tanë. Panorama Sport, Kola, Tirana si Skënderbeu, Moxhi një i dështuar. Rrëfimi i sulmuesit keqardhi për Gazdemin është i vetëm, tifozët Çajna Lilin sepse ai është kryeministri i Tiranës. Staroma duam kupën, ja plani për kthesën e madhe. Dorëzohet për titullin, Bobi, ti mundim të gjithë në tri faza.
Trajneri nis të vitin në rinjall grupin që dojë Juliano, komploti, Reali do blejë Neymarin. Miqësoria me Turqin zbulojnë ndryshimet e Panucit. Në Champions, statistikata goli vrapon më shumë se Messi, Skënderbeu, Sowe në Afrikë në Korçë vënë bas për Nesporin. Zmiani vllazni me Halle, trajneri s'ka çfarë bën. Tomori, telenovel me fushën, tjetër skandal në Berat. Mercato, ikën Dybala Juventus 175 milion euro për Coutinho-n. Spanjolli Suso, njeriu vetëm që mban pesh Milanin. United, ekipi më dembel i Premier Ligës, basket, Tirana fiton në frymën e fundit. Sport Express, Staroma Realist, Kupa Prioritet. Trajneri Njoris apo kthyer në drejtim Partizanit paralajmëron ndryshimin janar, eviton polemika dhe nuk flet për titullin. Tani fillon një kampionat i ri për ne. Superiore e plakur, vetëm Laçet e Uta guxojnë. Faze parë rekordesh, ky Skënderbeu është më i miri gjithë kohërave, me privatizimin çështë dite gati dhe Xhevdeta Muli te vllaznia. Kombëtarja Çaka mund të bëjë rumun, Panucci u zgjuan në kohë. Profil Petro Ruci, mbrojtësi elegant i flamurtarit. Tirana vuan por thyen Kumanovën dhe shpreson. Reali ndron bombën, Neymar pason Ronaldon, Inter nis Mercato në janar pritën Ramirez dhe Pastore.